Në luftën e Ukrainë, Rusia po vë gjithnjë më shumë në shënjestër objekte të hekurudhore të vendit. Në fakt, hekurudha është kthyer në një nga mjetet më të rëndësishme logjistike të Kievit dhe në një simbol të rezistencës. Kompania hekurudhore e Ukrainës njoftoi së fundi se vetëm 20 trena të distancave të largëta patën vonesa deri në 12 orë. Gjatë dy ditëve të fundit, ushtria ruse ka intensifikuar ndjeshëm sulmet ndaj rrjetit hekurudhor në të gjithë Ukrainën. Të mërkurën u dëmtua rënd një urë hekurudhore mbi lumin Dnipro. Një natë më parë ishin goditur disa stacione hekurudhore në Ukrainën perëndimore dhe jugore. Më parë ishin shënjestruar disa stacione trenash, si ai Kramatorsk në lindje, ku në fillim të prillit humbën jetën të paktën 50 vet nga një sulm me bombë. Sidomos stacionet hekurudhore në provinca e centralet elektrike dhe hurat hekurudhore po shënjestrohen gjithnjë dhe më shumë nga raketat ruse. Ndryshimi taktikës rusëve ka një arsye. Në dy muajt e parë të luftës, kompania hekurudhore ukrainase lulëzoi në kompaninë më të rëndësishme logjistike të vendit. Rrjeti hekurudhor në Ukrainë përfshin rreth 22.000 kilometra, që para fillimit të luftës hekurudha ishte një nga punëdhënësit më të mëdhenj të vendit, me më shumë se 230.000 punonjës. Jo më shumë se para 10 vitesh, pikrisht në kohën e kampionatit europian të futbollit 2012, vendi investoi rreth 700 milion euro në përmirësimin e infrastrukturës hekurudhore, kështu që hekurudhat e Ukrainës janë relativisht moderne sot. Vendi ka dhe një rrjet të madh rrugësh, por vetëm një pjesë e tyre, sidomos rreth qyteteve të mëdha, janë me disa korsi. Nga ana tjetër, shumë rrugë janë në gjendje jashtëzakonisht të keqe dhe të papërshtatshme për transportin e mallrave të rënda.